Policia kufitare ka goditur një tjetër rast të trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike, duke sekuestruar 79 kg lëndë dyshuar narkotike lloji cannabis sativa dhe duke arrestuar në flagrant transportuesin e saj. 41 vjeçari Ardian Dula, banor i Tiranës, është kapur dhe arrestuar në flagrant nga ana e shërbimeve të policisë kufitare të Kapshticës, pasi u paraqit në dalje të Republikës së Shqipërisë me mjetin tip kamion të markës Scania me targa AA579ON dhe rimorkio me targë TR7 dita 326k Nisur nga dyshimet e shfaqura krye metu per zgjodh nga shërbimet e policisë kufitare për verifikim në vijën e dytë Gjatë kontrollit në skaner u shfaqën dyshime se në pjesën e tavanit të Rimorkios mund të ishte fshehur lëndë dyshuar narkotike konkretisht në brendësi të tubave të cilat mbanin skeletin e mbulesës së Rimorkios u konstatuan tuba të tjerë me ngjyrë portokalli brenda të cilëve u gjetë dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 79 kg lëndë dyshuar narkotike llojit Cannabis sativa nga hetimet e kryera rezulton se shteta si mësi për mkishte si destinacion Turqin. Materialet për jetimet mëtejshme i kanë kaluar prokurorisë krimeve të rënda në Tiran.